Hekurulla Shqiptare, një investim prej 76 milion lek, ka nisur punën për ndërtimin e bazamentit të urës së Kirit në Shkodër. Gryerja e shtratit të lumit Kir ndër vite ka sjellë edhe dëmtimin e këmbëve të urës, e cila duhet thënë se ka qenë në rrezik shëmbjeje. Edhe kjo nuk është vënë re asnjëherë nga kalimtarët që kalojnë mbi këtë urë, duke mos e ditur rrezikun që i kanosej. Isara Meka, i drejtuesi i punimeve, tregon për pjesën teknike të punës që po kryhet në këtë kantier. Këtu një investim i drejtorisë së grullave. Ka kanë një problem se këtu Kiri ka bën dëm shumë në këto themelët e urës, edhe kanë nxjerr blindat këtej mbi sipërfaqe. Pa na investimi e kërruz edhe na, kjo ka pas më përfonuam faktikisht, po Kiri ka pas reshje shumë me të një që ka shiu e ka në plasmasat aty, ka pas 2 metra uj, edhe nuk kena mujt me arrit në atë. Tash, po majti i koha, ma se a shikë, mund marojnë, për i prej javë marojnë, se vetëm pjesa shpata, se themelit ka maru. Ato ka kënë mjerushme, ka kënë blinë dhe dalë në komplet. Këto është hapur largu pjesë e shavorit, edhe janë bërë themelit 2 metra. Bakte një metr kub, kështu një kampat ka marrë 70 metr kub beton. Edhe në bërë gëgja punë. Kjo ka kënë bërë dhe prefekti e ka pa këto. Edhe ka kënë shumë që kjo rëzik me ra. Se ka kënë ashtë këtu kalon edhe treni. Edhe rruga që lidhë gujnë e zi, pjesën veriore me Shkodrën. Edhe ashtë kënë e të dërushme, se kjo me kalimin e kosë, mas e para, mu bërë këtë vesim kjo kështë degradu. Edhe rëzik me ra dhe ura. Ura e cila kalon mbi lumin Kir me prurje të mëdha të viteve të fundit, ka psuar jo pak dëmtime. Amortizimi i saj kishte nisur prej vitesh dhe për herë, ndërhyrjet në këtë urë kishin munguar.